Qyteti Lezhës është në një transformim të pandalshëm. Investimet e bashkisë kanë prekur gjithë rrjetin infrastrukturor të lagjeve me rrugë, trotuare, ndryqim kanalizime lulishte dhe përforcim e rikualifikim të fasadave të pallateve të banimit të konsumuara nga vitet dhe me një pamje stonuese për qytetin. Implementimi i këtij projekti me vlerë 60 milion lek mundësuar nga Bashkia Lezhë dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit nisi të zbatohet fillimisht në lagjen Bregujdrinit në gjithë pallatet që ndodhen në afërsi të shititorës. Pallatet me çati të reja në këtë lagje tani kanë marrë një pamje krejt tjetër, që kontraston dukshëm me gjendjen në të cilën ishin katandisur. Për ta bërë më të prekshëm ndryshimin, shikoni se si ishin më parë këto pallate, ku pamja jashtë me tyre asesi nuk plotësonte as dhe një standard të paraqitjes dinjitoze të një qyteti turistik siç është Lezhë. Shikoni sot se si u transformua pamja jashtë me këtyre pallateve të banimit që nuk ka ndryshim me apartamentet e qyteteve europiane. Rehabilitimi tërësor i gjithë fasadave dhe çative, ku koloriti i ngjyrave të pasura u ka dhënë atyre bukuri, duke jashtuar dhe hijeshin kësaj lagjeje. Ndërkohë, ky projekt i ka bërë pallatet më komode e të jetueshme për banorët, të ngrohta në dimër e të freskëta në verë, duke rritur kështu dhe vlerën e çdo apartamenti të banimit. Projekti për rehabilitimin e fasadave të pallateve të banimit po vijon të zbatohet në rrugët dhe lagjet e tjera të qyteteve Lezhë e Shëngjin. Me që jemi tek ndryshimi lagjes Bregujdrinit, shikoni si është transformuar sot dhe lulishtja kryesore kësaj lagje, ku ke dëshirë ta shikosh dhe të kalosh një kohë pushimi aty. Ja si ishte më parë, me ca bordhurat shkatruara, e mjediset të shregullta, me gur e hedhurinat e tjera që vetëm lulishte e vend pushimi për qytetarët nuk mund të ishte. Një amolli e vërtet, që më shumë shërbente si parking kaotik makinash, se sa një mjedis çlodhës. Sot, si që shikoni nga pamjet, gjithçka është transformuar në një lulishte e mjedis çlodhës publik të standardeve me të avancuara. Në këtë mënyrë, realizimi i këtyre projekteve me ndikim të drejtë për drejt në përmirësimin e cilësisë së jetës po te kalon gjithë pritshmëritë e qytetarëve. Tani u bën pallatet edhe njerëzit janë të ngrohtë për dimër e të freskët për verë. Tani sot këto kanë kondicioner, kanë gjithçka, i kanë pallate mrenë. Ja që vlera e një hyrje në këto zona, dy fishin me të parën. Aje që se shba kun Shqip njerë bën Lezhë. Pallatet që kanë filluar me bëta asovatimet janë shkëlqyshëm. Vjen se ka një pamje tjetër Lezhë, në hyrje të Lezhës, do të qoftë nga Shini, qoftë nga rrugë tjera që vijnë, janë krejt bukur. Kryetari i bashkisë, pra ai është organizatori që e bën organizimin këtu. Atëherë më pa punoj tjetër, ai ka bën organizimin, ka bën investimin dhe shifë se ç'e bën. E tregu puna vet. E tregu puna vet. Jo, më mirë s'ka, shumë bukur. Shumë bukur. Lagja Bregujdrinit që a bën shumë e bukur. Edhe kështu si e ka nisë të bëjnë gjitha pallatet savatimit e gjanat, janë shumë bukur. I ka dhënë prioritet Lezhës 100%. Pjerinin kam shumë, ba shumë punëtor, a shumë gjana. Ati i lumë shinkrat, kena respekt, ashtë djallë punëtor, ashtë djallë që i shef vetë në teren. Bukurin kësaj lagje ja kanë shtuar dhe dy urat me strukturë metalike të ngritura për këmsoret mbi lumindrin. Kështu, qytetarët, vizitorët e turistët e huaj do kenë aksesin për të lidhur me Lezhën historike, memorialin e gjergjë Kastriotit Skënderbeu dhe shetitorët që përshkojnë dy brigjet e këti lumi. Mrekullia Lezhës është një kidrini. Është vetëm një nga mrekullit, dy urat. Edhe bulevardit janë ba. Kurse urat kanë dalë në mënyrë të shkëlqyshme, shkëlqyshme shumë mirë. Edhe ka lezet se del nga ura në urë tjetër, dhe me prej rrugën, ashtu, ka i të bukur. Kështu që jena e në tepër super të nëqën për këta punë që i banë. Këto ura që janë banë këtu në Lumindrin, janë ura moderne për qytetin tonë, të Lezhës. Fantastike janë. Mu për vetë më kanë bëllëshyë i jashtë zogënishtë. Bajmë shetitje, ne si moshatret, kalim këto, shkojmë anë, dalim burë tjetër, vim këtej, ta presbari. Për dy urat shumë ka bosh, shumë i ka vanë prioritet, Bregujdrinit dhe Lezhës. Ka pas nevoj që me kalu, turisti nga atje, me dalë direk me në varimi s'kën e bërë edhe me shku. Tepër bukur. Në këtë projekt të shumëpritur me vlerë 37.8 milion lek që realizoi Bashkia përmes Fondit Shqiptar të Zhvillimit, është parashikuar edhe rikualifikimi i kangjellave mbrojtëse që lidhet drejt për drejt me përmirësimin e infrastrukturës dhe sigurisë në shititoret e Lumit Drin.
Në këtë qasje të re, pushuesit e vizitorëve të huaj në sezonin e verës tek lumi Drini Lezhës do gjenë një pik atraksioni turistik ndryshe, ku mund të shetisin biurat e reja metalike për këmsorët, shetitorët e dy brigjeve të lumit, por edhe të ushtrojnë sportin e bukur e tërheqës të lundrimit me kajak. Kësisoj, Lezhë, me gjithë vështërsitë e krijuara nga tërmeti dhe pandemia, është vend në rrugën e një transformimi të pandalshëm.